vetëm 3 minuta për të kuptuar se si Edi Rama do të goditet së shpejti nga familja politike më e fuqishme e planetit Tokë sot, nga familja e presidentit amerikan Donald Trump. Atëherë, zvërneci, kjo aferë dyshim u ndërkombëtarizua nga protestat disa javore tashmë në Tiranë dhe nga mediat ndërkombëtare që i kanë dhënë një vëmendje të konsiderueshme. Pra, në opinionin publik botëror sot, ne kemi familjen presidenciale amerikane, dhëndrin dhe bijen e presidentit amerikan të përfshirë në një aferë të dyshuar korruptive. Pse kjo aferë është një aferë dyshuar korruptive? Është e tillë sepse askush me mend kokë nuk ka dyshime se Edi Rama nuk do t'ja kishte dhënë gjithë privilegje dhëndrit presidentit amerikan, sikur ky të mos ishte dhëndri presidentit amerikan dhe Edi Rama në këtë formë të shpresonte për favore politike presidenciale amerikane. Pra kjo aferë vjen era korrupsion dhe familja presidenciale amerikane është e përfshirë në të. Këtë e bën shumë problematike dhe një fitore shumë e mundshme zgjedhjesh nga demokratët në Amerikë dhe senator demokrat kanë deklaruar publikisht tashmë duke kërcënuar dhëndrin e presidentit Amerikës se ti zotri do të paraqitesh para Kongresit Amerikan duke ngritur dorën dhe duke thënë betohem, që do të thotë ti do të jesh i pyetur nga komisionet hetimore të Kongresit Amerikan. Pra, këtu kemi të bëjmë me një kosto politike dhe për presidentin Amerikan. Mirë, por çështja nuk mbaron këtu. Në këtë çështje duket se është përfshirë krimi organizuar dhe mafia e tokave në Shqipëri. Artur Sheu, një trafikant droge, ka falsifikuar tokat të cilat do të blinte kompania që do të ndërtojë kompleksin në Zvërnec. Pra i bie që Edi Rama ka përfshirë familjen presidenciale amerikane jo vetëm një aferë të dyshuar korrupsioni, po dhe në një aferë ku e përfshirë është mafia dhe ata që vetë presidenti Trump i quan narkoterrorist, jo thjesht narkotrafikant. Do me thënë, familja presidenciale amerikane do t'jetë detyruar, edhe si kur të ketë qenë dieni të këtyre fakteve, do t'jetë detyruar të këpus lidhjet me kryeministrin shqiptar, sepse kostot politike dhe juridike janë gjigande dhe Jared Kushner dhe Ivanka Trump shumë shpejt do dalin dhe do t'i tregojnë gishtin, do t'a tregojnë me gisht të kryeministrin shqiptar, i cili i ka përfshirë përveç se në një aferë të dyshim, i ka përfshirë në një aferë ku është e përfshirë mafia shqiptare dhe kur janë të përfshirë narkoterrorist. Do me thënë, kjo është një ngjarje që do të ndodhë shumë shpejt, sepse familja e dhëndrit të presidentit amerikan do të përgatisë mbrojtjen juridike para Kongresit dhe para drejtësisë amerikane. Pra Edi Ramës po i hapet dheu nën këmbë dhe për këtë ka merit vetëm protesta atyre 10 mijëra qytetarëve në rrugët e Tiranës. Ju përshëndes, nëse ju pëlqeu kjo analizë, shpërndajeni, ju lutem.